Kur e keni marrë këtë detyrën e re, keni udhëheqë me minatore, me ekipe, cilat ju kanë përgjegjësitë e juja, për me ndaj, natyrisht ju keni dhënë instruksione, qysh me punu, qka me punu, po. Qka janë faqet e punës juj, po nëse unë është pak ma detajshëm me nësëpjegu qka janë kanë përgjegjësitë tua në qatë detyrë. Po. Thash, mas 14 muajve, ma bon të mosh me dhash provimin e praktikantit. Edhe mora detyren pa taj zëto kërëpuntor. Kërëpuntor ka qenë përgjegjës për të tri ndrimet, dhe me thonë me dhonë udhëzime, me dhonë këshila, me kontrolu punën. Po, krejtë mbikëqysat e thash kanë qenë sërbë. Krejtë prapuntorët kanë qenë sërbë. Edhe fillova në meshkuar libri në urdhëjesës Shqipë. Edhe më thire drejtori, Radojica Vuqurovic në atë kohë, ta i bosh, ta këta zdinë sërbesht. Ta ti e purdh me punue, ta po a i zdinë thas, a i s'ta krynë punën, ta i se kuptan Shqipë, që shpja jep të urnesen. Edhe komore këm shuë, edhe sërbesht, edhe Shqipë, të dyat. Do të thëtë, librin e urdhëjesës për punën e këm shruë, sërbesht edhe Shqipë. Se, me të vërtit, ata kanë ditë, unë i di që i kanë ditë, Amo, mu i kemi thonë, po unë s'kuptova qa, që qaja ka qenë detyra e jam fillestar. Pas taj kom qenë në pozit ma të lartë udhëhes teknik. Udhëhes teknik ka qenë pozita me lartë që e kemi në gjuhë pak ma shumë, se sa një kërpundur që thash i ke përcil veç në ndrimet. Pe udhëhes i teknik kom qenë drejtuës i njësis punuese për hullumtime dhe shpuret thella. Pasaj në vitin pasus kom qenë drejtuës, nuk ka qenë drejtor, po pozita ka qenë drejtuës i minierës, krejt minierës, krejt prodhimin atëre ke pos në menagjem. Kom qenë i ri, pju thëmë, relativisht i ri, se 30 vjeqar me marë punën me udhëheq krejt minierës të rritërgut, nuk ka qenë letë, u dosh me dollë para minatorve, ka pos ingjiniera, pju thëmë, shumë sinqeresht, dhe këtë gjithë shka punoj, shka turnojsh vesh më sumë qitë para minatorve me full, se ata të këqyrshin, si shtu më fjallë poplore, sigur me lupë të këqyrshin. Po, e kom kryo dhe atë detyrë me shumë përgjithsi, ka pos dalesat punës në atë kohë, edhe pse të ndalesa e punës, kërkojshin kushte matë mira, poga matë noja, këtë ato, edhe unë nalë puna, unë isha në shpe. Ka qenë 83-shi. 83-shi, edhe më lejmërojnë, shkova në punë, të bimet punëtorve, ka qenë atër këshili punë drejtuës i trepë, që s'ka qenë kryetari i këshili punë drejtuës, edhe i ka pos zavensat e vetë. Zavens për çështje ekonomike ka qenë e një spresheva, një ekonomist me famë në atë kohë, veç me fakultet ka qenë, veç qaj në atë kohë dhe në Ljubljan ka ligjirua. Edhe ati i kishë pazon këshili punë drejtuës dhe tyrë që me përcil të bimin e minatorës, ata kërkëshin dhe më thonë rrigjet pagave dhe biken sektorin ekonomik. Erdhe nisi, në gjitha të bime, të ndygjoj kërkesat i minatorve, edhe ju premtoj, ta na kena me bo sistematizimin e vendeve të punës. Dhe të të unë isha drejtu si minierës, erë zyret e unë u kryen të bimet, i bësh ta duhet me krye, tash po, duhet me krye. Kush e kryen, tash unë e kryj. A mërë është tash po e kryj, hisë ka problem. Se u dash kemi krye sistematizimin, me dollë para të bimit punëtorve, apë ja provojna ja. Edhe u kryja punë, do të tëtë, u bori organizimi i ri, u favorizun venet e punës, të minatorve ato, ta më që dashke me stimulue, i qitim të bimë pëtore, gjithë të aprovun, pa brejtje. Kom qenë, edhe thash dhe marët, ngusht kom qenë shpirtisht i lidhën me taune, edhe pat po atë herenisi. Pe ekspozitës të Fali, pe i pozitës të drejtuese të krejt minierës më propozojnë mua për drejtor teknik. Ka qenë pozitë shumë e naltë. Edhe isha në zyre e qojnë
kërën prej zveçanit, se atëherë drejtoria qëndrore ka qenë zveçan për Trepçen. Shkova, kryetari i këshillit punë drejtues në atë kohë ka qenë Shefqet Jashari. Edhe hynë në zyre, qësh shiesie, qësh për shkon puna, thash mirë, mirë shumë. Tha, ti duhet me shku drejtor teknik. Edhe drejtor, tha, ka me qenë Regja Dervishevici, një inxhinier i vjetër, musliman ka qenë boshnjak, që ka qenë edhe ma herët në Trepçe, po me këthy edhe në herat në Trepçe. Thot, Regja ka me qenë drejtor, thot, edhe ti ki me qenë drejtor teknik. Thash, kryetor, thash, falenderoj shumë. Thash, mirë jam une. Thash, puna po mes mirë, jam drejtuesi minierës, thash, ki kuadra ma të vjetra, ki me përvoj, këtë pja thëmë ato qa, me ndojsha. Tha, këtë i dina na. Dikush tha, e ka analizuat punë, tha, ti duhet me shkuatë. Besoni kërkesa e shku në shkrume, veshme në shkrue. Thash, nuk me i me shkue. Tha, dil pak me ndo, edhe dola një parazyre, atëre aja sekretaresha që ka qenë, po më thotë qështu qështu. Tha, kjo është punë e kryme, tha, se është bisedu, tha, është bisedu në nivelin matë larë që ti ki me shkue. Mendova, vjen atë një inxhinier tjetër. Qa ke dalë, bështë tam qështu, qështu, qështu. Tha, jo, po të s'ki arsye me refuzua, tha. Tha, dikush e ka vlerësua. Tha, ti e i vyëm, ti e sinqer, ti e profesionisht i pregaditun mirë. Tha, dhe fort. Birë, tha, që e kanë bo këtë veprim. Edhe dikush të binë me dy fjallë. Edhe marë në shkrujën. Ja qoj kryetarit, asistentja, edhe dulë ta falënderit, bosh i tha vëzit këthejnë në Trepçe. I atër organi më i nalt ka qenë këshilli punëtorve. Edhe të nesëmën më në erë thërë këshilli punëtorve. Kryetari këshilli punëtorve ka qenë një burë shumë i mirë, shumë i nderuam, një Osman Rama i ndjerë tash është. U krye seanca e këshillit punëtorve, ma uru në zeda drejtor teknik, edhe për më thot urime drejtor, thash falënderit. Tha, po mërzit, thash, thash, shumë po mërzit na. Tha, hesh më së mërzit. Tha, ti ki me dollë, pa që barë, tha, bejtuhit. Tha, ti i vyëm, tha, ti i papritushum, ty të dojnë minatort, ty të respektojnë minatort, ti i ri, tha, dhe ki me dollë, për dytër, tha, ti ki me dollë, pa që barë. Edhe besëni, si kur ta hesh një farë barë për shpine, edhe, sa ish njëri shumë i respektuam. Edhe umë njofke mirë kështu, edhe pastaj fillova si drejtor teknik. Që e mora edhe ma me përkushtim atë punë. Pse? Ato ishin 3470 punëtorë. Ish punë me përgjegjësi edhe çështja sigurisë, po edhe realizimi i planit prodhimit. Regja Dervishevici i ndir, ai ka qenë në profesion i mirë o konë, po e ka posë një të metë shumë të madhe, që ka pi vazhdimisht alkohol. Vazhdimisht, ajtë zyre, majken fiuk. Edhe kështu decidisht e thëjke, unë e kom letë thëjke, unë e piraki i bushi punon. Që realisht që shtu dhe ka qenë, po aj kur gjënë, kur kom marru në vendim, aj s'ka thonë jo, kur asë njëherë. Asë superzike, bërë përqashtjet prodhimit, ato krejtë. Shumë rrallë viken të bimet pëndurve, se ato dorë gjithë qysh me kon të bime. Po, thëjke, mas kjo është i bushu, në s'kom që me ardhë. Edhe erdhem dhe i gotit të vitit 89, 88 vërtet. Veç para praktisht dhe ishtë allë diqka. Veç për në. Në tregut për një vizit që keni bu në vedenje, po a ka posë dhe shpesh kështu vizita prej delegacioneve, keni shku ju, apo kanë ardhë dikush, qësh kanë qenë këto organizime? Në Trepç ka nërë shumë delegacione do të të minierve të Evropës ka nërë dhe botës ka nërë, pse Trepçja ka qenë edhe njerë po të mëzo ka qenë. Kurse njerë nuk kemi dalë shumë, nuk kemi dalë, unë për të ndrejtën tash kom qenë në Gjermoni atëherë, kom qenë në Rumëni, Rumënt patën bo një kërkes me shkue se filluën prodhimin e disa pajisjeve dzehtare. Po vizën veç Trepça mu i kemi adhonë.
Nëse trepqa thot se ato pajisje bojnë për minirë, aja ecke. Nëse thot jo, aja veç më i keme stagnu në vend. A, për me qenë, me orë vizita në trepqa ka pas shumë. Po ka qenë kriterë shumë i ashver. Pse? U dashtë me ditë kush është, ka hështë, qka hështë, për qa vjenë. Regjistin, ka qenë libri veçant që është dosh me regjistrue, edhe dosh leje veçant me dhonë edhe për me hynë minierë, se s'ka mund, ose ka qenë pa mëshma atëherë me bo fotografi të minierëa, nuk është lejue, regull ka qenë që ashtu. Pa për cilën nuk ka guzu kërkush me shkun minierë, o dosh njëri i stanë tërgu që u konë, i thirën për me ullheq delegacionin ja personat ja kreta ato. Ca eminatorve në kam thonë që në kohën kur ka qenë Aziza Broshi, Burhan Kavoja ju, ka qenë periuda e artë e trepqes, që ka posë mas shumë të prullim. Nga ona tjetër kanë egzistuar ato parolat që trepqa punon dhe vradin dhe tonë. Qysh ka qenë krejt kjo, dhe a ka qenë edhe kjo një loj shkaku që me fidu pak nësit edhe me pakto? Aziza Broshi ka qenë një personalitet shumë i merituar. Ai ka ardhur kryetori i këshillit punë drejtues të Trepqes, e thash unë në atë kohë kom qenë drejtor teknik. Edhe kur ka ardhur Azize në këshillin e punëtorëve, do të thotë tubimin e parë, unë e kom raportuar për prodhim. Kur ka përfunduar në kena qenë në një sallë në flotacion të minierës. Përfundoj takimi, hymë zyre të drejtori flotacionit, tha, i bësh me të pytë diqka, thash, urna kryetar. Tha, a përmenësh i ke mësua? Edhe besoni se kuptova. Thash, jo, pse? Tha, po e këmë përcjell me presje dhe tërë, me gjithë shka i ke thonë, këtë përmenësh. Thash, ja, kur dushën të thamë? Edhe këto, po e thamë, prapë, sinqerisht se minatorët e kanë ditë. Unë ja kom ditë çdo minatori numrin e pagës, emrin, mbiemrin, ngashtë. Edhe kur s'ka pas nevojë minatorit të unë mu prezentuar në telefon se jam filan, e kom njohë në za. Edhe i tha Azizit, kryetarit atëherë, jo, tha i bushi që shtu gjithë. Këtë këto i thëtë, se po thëmë, qatë e dush edhe e mësënë. Edhe ato e ndosh shifra që me i përcilë në vazhdim, si shdo dhe të me i përcilë ti, me logiku do është me punue. Pastaj ka ardhë bërhonit drejtar, a i regja që thash shkoj apet në nënkretori këshilë të punë drejtus. Ka qenë kohë e mirë. Pse? U bo këthese madhe, u bo restorani i punëtorëve fantazi. Kur ka nërë minatorët e minirës e borit, borin e dini, ata jënë befasue, tha që si ushqimi edhe që so kushtë e shtanë nartu këra po kërkun. Minatore atër ka pos triskat për ushqim në gratë, ushqim të thotë edhe qumshtë. Ska pos minatore që ka mujtë kretë qatë sasi me konzumu vetë. E pa mësh më konë. Qfar gjellët ka pos oreksit, a i ka mujtë me zgjellë atë. Ka dosh me mor ushqim të thotë, ka posë gjokë, ka posë përshut, ka posë konzerva, peshë, veje, zime, po thëmë, mësë me cituur, gjithë shka ka posë atë. Edhe zdënjën e ka posë, edhe nga një liter qumshtë. Filloj infrastruktura e trepqes më rregullue, edhe e patembohat restorant 3, po e thëmë edhe një thonjë të maheshme, të ati regja dhe vrëshevichet. Hini kablari i kraleves me punue në banesa në tunel të parë. Kosova e Vushtris ishtë në nërmorën dërtimor atëherë bukur e pregadit në mirë. Edhe pe thëmë drejtar, thash keqëvre, thash pse i bosh? Thash po kablari këtu po punon, thash e Kosova e Vushtris, pa një qka po përpozon, thash me adhung. Ata le të bojnë të restoranë, le të bojnë banjën në punëtorëve këtë ato. Ta po mire ki, s'ka problem. Ti veç përpozo, ta une politikisht rrimas atyne. Ta ti veç vazhdo, edhe qashtu pa të mbo. Edhe pse ka qenë shumë shtirë, me shty kablarin atër. Po përthëmë dhe njerë,
ai më ka respektuar shumë, më ka respektuar veç i kom punuar, për kur gjë tjetër. Si, është që jam koni bukur, ja, dikushi, po, veç i kom punuar. Edhe pa të futë Kosovën e Vushtrës atë, e futëm për parimin, për me sjell ujnë e pijes atë, dhe të tëtë, nisëm dal nga dal, me bo hapa që ishin në interes të regionit tonë. Parolat që kanë gjindë pastaj, ma vonë vitet, mas vitit 85, më duke kanë dorë këtu parolat. Po, po. Qysh ka qenë që atëherë gjendja? Për shumë edhe mas vitit 81, mas demonstrata, dhe veç ka të gjindë në fiqësu situata politike. Edhe kjo e dim që ka qenë edhe situata politike që ka dëgun marsh në grejtë. Po. Po, po më interesonë krejtë kjo qyshu pasyru të ju si punëtori trepqës edhe në në Trepçe unë kam thënë shumë herë në depo Trepçe veç aeroplana s'ke pas. Edhe armatimin na kena pas. Në kuadër të minerës e kena pas armatimin për vetë mbrojtje. Ka qenë sektori veçantë. Po ato raportet mas demonstratave të tëllë të nishin ditë pas dite uftafshin. Unë kam pas një kushiri teme që edhe sot ka qenë ushtari mirë në kohë të UQK-s, një Ali Jonuzi, që është plegos që të një 50 metra për shpijeve tonë në kohë të demonstratave, edhe në atë kohë ka qenë i punësum në elektro Kosovë, e qojnë në spital, për spital e qojnë në Borg, edhe unë, Borg së Mërkonisës, unë shkoj me vizituë në Borg ata, e u bo qaqe madhe të nëjë sërbët, të ishin për jepni pozit i bushit kur e ka nacionalizmin në shpit vetën. U bo shumë e madhe, po me gjithë atë e une apet për thëmë këti bosh ata vesh me punë, se punojsha ma shumë edhe s'kishin qka, po gjdo ditë situata që shedim u ranojke edhe në këtë aspektin politik. Pse? I pengojke, puna, i pengojke rezultatet e shqiptarëve, i pengojke gjithë qka. Ka qenë një drejtor, një farë streten Nikolici, edhe njëherë të bimë për dore, për thotë, po i bushe ko letë, tha. Kjo tha po vjen, tha po punon, sa ta minatorë tha në vjen shtune, vjen dile, vjen natën, vjen ditën, kësë nalët, edhe po në vjen keshme për men, po tash po e thamë, që jam mirë njës ati burë që e ka thonë, një farhalit haqja ka qenë një teknik, tha lumë djepi që e ka rritë këta. Tha na do më dheqë që punon edhe u dheqë nuk na vjedhë. Aj sretin Nikoli që desh plasë, se u konë shumë nacionalist ka qenë. Tha këmër me ditje, edhe e kryti fjallin, unë e fjallin. Tha është duhet më formu komisioni veçantë. Tha është për me verifikue, unë e 30 dit i kom muj, po vit 30 dit, a i kom 30 me ditja, po i kom 22-23. Edhe u bo komisioni, tash nëse del veç një orë, e punës time që kom jashtë orarit, unë edhe o përgjësi para josh. Po s'ke shansë nuk kesh, edhe u vërtetu që do gjo, po tash që ata kanë posë shpirt nacionalizmi shkijet. Edhe të bimet punëtore, kur diskutoj kesh qep, ata i pengojke. Kur dhe ishin urna Shqip, ata i pengojke. Edhe që shepom, erse to, ata gjithë dhe ditë të urnu ma tepër. Edhe që shka ata një deri të marsh, dhe që audit që kam i bu një organizim për një naturë? Në shërtimet e amandamenteve kushtetuse, vishin delegacione për Serbisë, të Jugoslavisë, të Lefore. Edhe aty kanë qenë disa minatorë që ma, e thashtë edhe maherët, ma mirë kanë ditë me diskutu sërbesht se së Shqipë. U konë një farë dragan shapunisë, që akum harruja në nasë njëherë. Ishëm në rendë par ullën. Një farë Osman Rashica një minatorë, dikun të ashtë i ka 80-at.
por ndrysh ka punu një kohën split, edhe e di ke gjuhën, perfekt e di ke gjuhën, edhe e lexoj ke gazetat. U shuhë diskutoj për ndryshimet amandementale, këto, kjo, shumë e citoj, edhe për më thota drejtor, ta qka kjo me presion, ta është minator, sa është e pa mëshme, ta është edhe ato minator me kualifikim, se asë kualifikim të lartë kësko. Po, minatorët kanë mendu njëzë që kanë ditë veç me eksploatu të zëhes, dzehen, por re nuk ka qenë ashtu. Ata i kanë po senet, shumë largë i kanë po. Edhe u sheshin që çdo disjetata politike u rënë e kënë Kosovë, edhe u bëshin ndalesat të punës, po jo për qashtje materiale, atër nuk ka diskutua kërkush në atë kohë për qashtje materiale, se thash ma heret që u konë për qashtje materiale, për përmjësim të pagave, kurse ato vetëm qashtje këtë ka qenë politike. Masa të në ndryshime, fillun levizje të bimet punëtorve, kjo s'po vynë, edhe erdhe i te organizimi i marshit minatorve, pesa në tërgun Prishtinë. Që shedinit gjithë, a e ka qenë një marsh shumë i fuqeshëm, shumë mirë i organizuam, pa asë një ekces, pesa një tërgun kom, autobusat i kanë pos, të rezervuam nuk kanë doshtë me hypë në autobusat, dumë veç kom e shkua. Kur i mishkun nga Zimestan, këto këmë tonë edhe hera tira, ka qenë kordon i policisë. Edhe unë e këmë qenë rëndë parë aty. Me radiolidhe, theke, kuptohet sërbisht, theke, nuk ka forës që i nalë. Edhe e këna thy kordon i policisë dhe këna vazhdo për para. Edhe ndrime tira të ne kanë pasu që ashtu. Marshët e minatore kanë shku edhe në Mitrovicë, edhe në Prishtinë, edhe erdhe i tajo që ju premtohet ka mu bo kjo, ka mu bo, s'ka mu us. Në më shë në figu që ditë, që po. Shukona, a i konë t'i pjesë e grupi që ka marshu? Po, që shë a? Që shukonë që e ditë, dhe me thënë, kur jë zhu, që shë jeni njësë, që ka keni komuniku dhe me dveti, dhe rrugës, që keni po? Që ke e muan vesh që ku keni shku, dita ka qenë shumë e ronë. Ndrimi tretë, kur kanë dalë, nuk i kanë hi këteshat e punës, po kanë pritë në salë. Edhe i në ndrimi parë, ju ka bashkan gjitë menerat në salë. Edhe është marë vendim, nuk do mo me diskutu, kena me shku drejt për Prishtinë. Po, ato zene nuk jenë bove qatë ditë do nëhonë, jenë bo do para përgaditje maheret. Edhe kështu ka qenë, pas taj kina fillu, dhe bashkarisht tonë, që thash maheret, edhe inxinjerët edhe këtë jenë konë me minatorë. U konë edhe Sërbia që u konë atë kohë kryetore e Ljuljana Gashiqi, edhe e u konë me minatorë që ashtu. Po neve dhe nga kanë tregu që, po dhe kemi po anë fotografi, që ka qenë edhe titoja, fotografi po, të titës e po, Jugoslavë. Ka qenë se u dosht me diçka më mbulue, qëre? U dosht me mbulue me diçka. Kur thejke presidenti Rugova, thejke duhet me mbrojt pragun e shpis. A ka thonë që shto? Nuk me kime thonë aj që duhet me luftua, po. Edhe kure u bisedoj ke diçka me to për që është e të luftës, tu që kësë e ke qenë, keni profesor Agonin me në vesh me ta. Rrugova kështu dhe ki, merë në vesh me da. Edhe unë për thëmë, u dosh më mbulu para diçkafit, para fotografie, para flamurit, për me realizu këto tjera që thash. Që është nuk ka qenë. Nuk ka pas në ekses, për një ekses, dhe zimestan keni pas në kordon. As një ekses nuk ka pas rrugës, as shkurja, as këthyre. Në gazimestan nuk konë kordon i policisë, o shtu i kordon edhe, gjdo gjo ka qenë. Keni vazhdu, të ku keni shku? Den palester, Boramez. Ish bora armizatere. Kemi shku krejta, aty tani kanë fillu levizjet jo vetë minatorve, po dhe të qytetarve, dhe të studentave, dhe të minierave tira, pej Kishnicës, pej Goleshit, krejt kanë pos, atë kohë u konë levizja njëzë si kur ljëmë u konë, të në ndë. Pju thëmë një detalj, unë i këmë dojtë në stadafës, ca kajtë, që pej shpisi kanë po kolonat e qytetarve. Edhe i ka thonë nona djollit, qa po rri këto, dil me shok shka. Aja u dek, plaka, djollit së dhe gjollë, pension e vajrë si kurun, tha po më thotë, qa po rri këto, dil shka me ta. Dhe të thotë ka qenë që ashtu, një angazhim i madh i kretë njerëzve. A kujtohë ty, kur keni hecë në për qytet, kur keni hi,
Kushka qenë reagimi njerëzve, ose a i keni vrejt këto? Jarë zakrish ka qeni mirë. Jarë zakrish, u sheshin ftyrat e njerëzve të disponume të qeshura, ku na pajshin ashtu edhe pse me ato teshat punës, me helmeta, me këpuc, trona të ka qenë, po thëmë, mjerim ka qenë me utuë pesa në tërgur në Prishtin kom. E u konë puneron, dëso ko, aty në ju kanë bo kretë kom në varë, s'kanë mujtë mojtë qështu në varë në veti prej ati mundimit maqër. Po, bitë gjitha vullneti ma për me bo diqka, ata e kanë përbalua dhe asajnë aji. A të kujtote në salë, kur kemi shku në Borëganiz, kush ju ka prita tjela, qka u bisedu, qka u ku, qka u kontu? Po, ato kërkesat e dinit gjithë. Edhe, Kaqusha ka ardhë atë, ka ardhë Remzi Këllgeci, e tjerë ka pasë kështu. Po, që të më pak ma të rangët, ma të ullëtë. Edhe është diskutu që s'ka më ngu së kërkush asë kushtetutën e krahinës autonome socialista atër që u kanë, asë s'ka më ngu së kush minatorët, asë amandamentet kushtetuse s'kanë mund rruë, që ato që shënë premtuës, ka me dhonë kërkush dërheqje, se u sheshin ato opozitat, edhe këto ka qenë kryesisht fjallët edhe premtive që kanë më bo. Po, ti vetë, që ke mendua, ke prit që ka me pas pasoja për e qatë në mashin? Po. Që ke mendu për shanë, që ka ju prejtë? Kom prit që ka me pas pasoja edhe uardhë njerin zyre. Ka thonë, njeri shqiptar, që ka qenë nën kretari këshillit punë drejtues të Trepqes. Tha, ti inxhinieri mirë, ti e udhëhec, ti e ke kryer fakultetin, duhet më rujt, duhet kënej, duhet anej këtu, s'na qëri kërkon, sepse ajo shikje që është në tjetër vij. Edhe a lupi u të regoj, s'ka ato e që ashtu ka qenë braush se i diu, ka qenë, thash nën kretar, thash falënderit për këshilla. Jëmë thash shumë i vedishëm që amaj. Thash e këmë kry fakultetin, jëmë babi 7 fëmive, thash përne që so vite, thash e këmë përgjegjësinë me ligjë të dzehtarisë, me qenë pranë minatorve, thash edhe asë njëherë thash nuk je këdorën e pëtyne. Po tha vequre për që duhe i e punëtore, po të sugjeri që ti me pas kujdesë. Dhe thot i kena ditë, unë i këmë thonë gruës teme, Hala pashku në burë që në burë kena me shumë. Ja, mo, i këmë thonë, po, veç në una mështë të denë. Qështu ka qenë. Ose, u ardhë shoku i klasës të eme, Fadil Bajgora, që në atë kohë ka pënuar në shërbim sekret të Jonas. I ka fikë dritat e kere që të u ardhë. Ka thonë shoku jemë kom obligim me të njoftue, se shërbim u shtarako të të përcijëllë. Tha, unë e kërgjës di edhe u këthy për mërë. Tha, shfandir, shumë fandir. Dhe thot, jënë ditë të sene. Shumë i vedeshëm, po thëmë edhe tash, jëmë konë që pasujet kanë me pasu, po, a më duhet dikun me këqit. Ska të, po thëmë edhe atëherë, kom thonë edhe tash, u doshtë fatin me ndohë me ata minatorë. Kur jëmë shku në burg, ka orë, miku i vlaut, i ka thonë, nësë halas u leme apo mërzit, e shta valoj, bolbla, bre aslan, ta hishmë së mërzit. Marë mirë që në burg me shokë se me paskon jashtë. Që e realisht që ashtu ashtë, në unë atë në e ti ke bre lukë, mu heqë këgja shumë dhe ke dhimta. E po thëmë i kina ditë në ato sen, jënë ditë, se nuk i në borë organizim veç aty për aty, ja, e punë është pënue, kështë të mirë është pënue. Mas mirë tash, të bimet të nëntorit, na e keshëm një mledhet të komitetit, ka qenë atë komitetit për vetë mbrojtje. Edhe erdhë një minator mas dite, erdhë atër ka qenë sekretari i drejtorit. Sinan Kurteshi ka qenë sekretari edhe i drejtorit edhe i jemi. Tha drejtor, tha një minator për të redollon për zyres, shkuve në zyre teme. Erdhë i minatori, ta herë sa lihi u konë që edhe i ka qenë borg me neve, tha drejtori e marrë me të pyrë diqka. A kini me na mashtruhe për pregaditjet greves, është fjolla. Tash kur mi mashtruhe s'kina. Qa që tha, veç të ditha pejteje, do të tëtë
gjithçka atëherë po thëmë është përnuar në mënyrë më të mirë, më të sinqertë, më serioze. Se nuk ka qenë letë, e u konë pozita atëherë e udhëhecësve shumë rëndë ka qenë. Unë i këmë marrë 13 vendime për ekzekutim në burg. Erë njerë një djallë i ri në dhomë qelime muë, edhe ma prunë vendimin, edhe pelet zanë. Tha bre basë në ashtë asë ju ekzekutojnë, tash fatos e ka posë emnin, fatos fazliu, tash për bre fatos në ashtë ajo, po e me në bo. E janë njësit djallë të i shkojnë lotë kështu. Kur si arroj lotë të tine, do të tëtë ka qenë, ka qenë situatë shumë e rëndë, shumë e rrezikshme ka qenë në atë kohë. Që thash marret mja që gjyksin shkotë, nuk u konë bashkë letë atëherë. Me thonë ti e ti, na jem na, se na këna qenë grështi vogël, Kosova. Po, fatë barësisht, e si puna. Këto tre mujtë, ndërmjet marshit edhe grillës. Po. E di që kanë fillu me ardhë policia, me marrë pykje njerës. Po. Qysh ka qenë kjo, ju kanë marrë sigurisht edhe ju? Po, po. Ka qenë presioni shumë i madh i organeve të sigurimit shtetëror në atë kohë. Po thëmë për muë, më kanë marrë disa herë pyetje edhe natën. Edhe nuk banë, ju duhet me punue, e juve është me punue, ju i një udhëhecësa, keni përgjegjësi, minator duhet me i bindë, s'ka me dalë në marshe, s'ka me pasë, tubime, duhet me punue, do të tëtë në qëtë formë, ka qenë presion shumë, mundi mu denue, mund është me hubven në punës, mund është me pos pasoj edhe matë noj që shma kanë thonë muhe, ta në këto i kanë thonë. Do të tëtë për muhe ka qenë një presion shumë i ma kohë mas kohë. Se dhe e kanë ditë që unë jam shumë shpirtërisht i lidhën me minatorë. Atër me shku një kërë në minierë, Kosova Republikë, në plohën, minatorë të shkryshin, në plohën, sa ekspedita e sigurimit vike aty, sa të meri, sa të lashe u bëjke sa, ose dikun me shpërthy në i gëpë, me njëherë a thue e kanë bo minatorët me qëllim, po thëmë ka qenë shumë rënë. A ju kujtohet se po këthejmë pak më rapa, vitin 86 më duke t'i kanë arrestu dy minatorë, për shkak se kanë shkrujt parolën Kosova Republikë, a ju kujtohet? Po i kanë, ka maskoj, i kanë arrestu dhe i kanë marrë shumë, dhe të tëtë veç që e bëshin Kosova Republika, aty mëllë me i marrë. Edhe ata vishin me kontrolu, aty po thëmë dhe njerë, në shkambe shkrujke, ja me një guri, ja me geshtë në plohën, e fshishin, ata u këthesh në apet, aty ka qenë e pa, mësh me kontrolu ata. Në fakt që minaturët, njëri për minaturët e ka dhe ju ka vetë, a keni mi bashtu. Dhe me thonë po, që pas këtë ditë një familje që kam organizu një grejtë. Po. E keni ditë? Po, ditë, ja. Shë, une tash a i ka pyta, a keni minë mashtrua jo. Tash kur s'kena minë mashtru? A ka qenë një grupa, po kur ka qenë organizatë? Të tonë, aja thonë një që është thonë krejtjen konë.